Së shpeti në lagjën Tusus pritet të bëtë përurimi një objekti tepër të veçantë, se për çfarë bëhet fjalë, juftojmë të ndiqni kronikën në vim. Na kemi pas këtë ndër kamotin. Haxhi Ramadan Emini, banor i lagjes së Tusuzit, ndjehet i lehtësuar tashmë pasi dëshira e tij po realizohet. Ai kishte filluar me iniciativën për ndërtimin e xhamis, e cila sipas tij do të ndërtohej në pjesën e qytetit, e cila i ka dhënë shumë dëshmor lirisë së Kosovës. Haxhi Ramadan i thotë se ky objekt fetar tashmë është i gatshëm fal kontributit të madh të njerëzve të vullnetit të mirë që e përkrahën këtë iniciativë. Na kemi pas këtë ndër kamotin, kemi këtë vend edhe ma herët, po si shkon kësë me qëtu, na u plecu dëshira me qëto dy vjetët. Na e mi konë shumë të knaqët edhe me inxinerin, edhe me mjeshtër, edhe me ketët, po kemi thonë që katë pënëm të pënëm mirë, një katë, po deshti zoti e në kryum, falë nimësave, donatorve, poplit edhe u bonë. Dhe kur përshini këta objekt të pamje mahnite? Sikur me dini kur jam konë në haqë, që ashtu knaqëm kur e shohë. Ma shumë natën se kom kasi edhe këto hytëbët, minaret, drogë në dritat shumë mirë, edhe u bërë mirë me ketë samët. Edhe me këshit jemi mirë, kërku që kemi pengu, asë në ka pengu, asë. Edhe emnin ja kemi qitë, lagja u konë, ma shumë që ka dhënë dëshmorë që tu, po edhe komandon Drini kur ka folë një shkovë, tha e vetë mja lagja që ju bashkan gjitë luftës o konë që ka lagja të sunit, e të susit. Punimet në ndërtimin e kësaj xhamie kanë filluar më 1 janar të vitit 2013 dhe kanë vijuar sipas dinamikës së parapar. Dhe tashmë xhamia është plotësisht e gatshme për kryerjen e shërbimeve fetare, thot imami i kësaj xhamie Enes Limani. Imami i xhamisë thot se antarët e këshillit kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për ndërtimin e këtij objekti fetar. Vërtet është ndërtuar një xhami meritor të cilës janë popli i qytetit, do më thonë, qytetarët e Prizrenit, veçanarisht pjestarët e lagjës e qytetit, e kretë në krye, do më thonë, 11-12 antarët këshilit të cilët vërtet kanë dhonë kontributin e madhë. Filimet e ndërtimit të gjamis kuptohë si gjdo ide diku duhet me rjetë dhe ideja ka qene Haxhi Ramadan Eminit, po kuptohë në mesin e kësa ide janë përfshi edhe 10 antarët tjertë këshilit të cilët gjdo më nxesë, kanë bashkëbisedua për këtë punë dhe kanë ardhë në përfundim që ky është një vend ideal i cili meriton që me bo gjami edhe i përgjigjës lagjës prej 500 shpive të cilave ju ka mungua gjamia. Kjo gjami fillimisht është fillue vetëm vendit blijet. Dhe vendi, si që dhjetë në qytet, është problem mu falë, sepse është në munges dhe ka dashur Allahu Azza wa Jall që na rreth 12 antarët këshillit me anën financiare vetjake tonën, kemi arritë që me ble vendin prej 80.000 euro. Do mënë 80.000 euro janë mbledh, janë tubue, mrenda, 10 ditve dhe janë pague. Vlenë të theksohet, si qëtash edhe në filim, se iniciator, filimtar dhe prejtë parve ka qenë Haxhi Ramadan Emini, ka qenë Haxhi Shaban Kamberi, i cili për momenti nuk është dhe i cili ka qenë prej aktivistëve të forë derin këtë dit, i cili ka udhëheqë punimet, por në filim kretë për menzjerë frigën nga klapa, du me thonë ka qenë edhe Hoxha Mazlom i cili ka kontribuë, ka qenë edhe Hoxha Fetia, dhe jemi konë një ekipi kompletuat, do të thoja. Si pas imamit Limani, kostoja e ndërtimit të gjamisë të dëshmorve ka pëshifrat e 420.000 eurove. A i thot gjithashtu se edhe një shoqat nga lindja e mesme me seli në Prishtin e kam bështetur këtë projekt. Ka Allah Azza wa Jalla ka bo që kur ndërtohet një vend ku madhënohet Allah Azza wa Jalla, edhe populata të shfaqë interesimin në këtë rast, filon edhe shfaqë interesimin edhe një shoqat e quajtur Al-Vakful Islamie me qendën Prishtin, me drejtorin e të saj, Abdur Razakin, i cili vërtet dha një kontribut madhë, me thonë një dhëtën e gjamis aje ka ndërtuë, edhe në afrohet dhe kërkon nga ne që a i kështon mundësia që ne me ju ndimu e juve për me lyë gjamin mrenda dhe jashtë shkallët të piha që sot i kemi dhe ne fatmirësisht edhe ishim nevoj e pranuëm ftesën e tyre me kra hapur dhe jemi aty sot ku jemi. Sot gjamia e dëshmorve që ka një emën vërtet specifikuat e veçantë është, prej të veçantave që ka kjo xhami që është me dy minare, është e para me një ndryqim fantastik, është e para e cila është kryen në kohë rekordi, do me thonë me vend, me kredo, është e para që është financua funden kryen nga të ardhurat e popullit. Kjo xhami
e ka edhe emrin e dëshmorëve, emër në të cilin dy rrugë sot përmbajnë emrin e dëshmorëve, Alaidin Gjezairi dhe Bashkim Suka, do të thonë, mandej na kemi familje Karshi Xhamisë së dëshmorëve, mandej kemi edhe medresan të cilët kanë ra për hir të Allahut në luftë dhe njëri prej tyre është miku im Behar Abdul Mexhiti. Po vlen të theksohet se me përfundimin e xhamis, që sot janë përfunduar shumica dërmuese e punëve, do të jenë 99.9%, vlera ka arritur diku rreth 420.000 euro, nëse nuk gaboj. Kemi edhe pak borxhe para se mu hap, pritet që me antarët e këshillit dhe me kryetarin e këshillit, i cili është Haxhi Shaban Kamberi, i cili fatkesisht bashkë në fund të xhamis, për shkak që shëndetësore është i shtrirë, do me thonë, me një trajtim, me një baj, deri sa të kthehet dhe të marrim vendimin për hapjen e xhamisë që pritet, eventualisht me qenë edhe dita 12 qershor, dita shtirimit Prizrenit, dita dëshmorve, dita në të cilin është nata e madhe, edhe gjitha këto do më thonë do të përputhen që ne me qenë me qua atë mision të cilin e kemi marrë deri në fund. Përurimi i kësaj xhamie pritet të bëhet sipas imamit Limani dhe zyrtarëve të Këshillit të Bashkësisë Islame në Prizren në pjesën e parë të muajit qershor, pasi të jetë përcaktuar data e saktë e prerjes së shiritit. Është e para xhamia dëshmorëve, e cila për herë të parë në qytetin e Prizrenit po bëhet xhamia që i bartë dy minare. Dhe si për minareve me krenari është i vendosur emri Allah. Po, ata vetë se edhe këshili inicius i ndërtimit sa xhamije, të cilat kanë bërë shumë gajret. Ata nuk kanë bërë shumë gajret, sa kanë bërë gajret gjemat, cilat i kanë dimu me mjetet e tyre të tretë për drejta. Janë kretë në përfundim të procedurave, dhe në këto dit me izëm Zotit Gjallesha në hu, do të caktojmë një datë të përurimit edhe të kryhet para Ramazanit kjo punë. Ky objekt fetar është i veçantë, pasi është i vetmi në komunën e Prizrenit, i cili posedon dy minareta. Xhamia e dëshmorëve është një objekt mjaft funksional në të cilin mund të kryhen shërbimet e tyre fetare, jo vetëm meshkujt, por edhe gjinia femrore, për shkak të hapësirave të shumta që posedon ky objekt.